Ulja e normës bazë së lekut nga Banka e Shqipërisë do të sjellë një seri faktorësh pozitiv për ekonominë. Në syrin e ekspertëve financiar, ky hap ishte i nevojshëm në kushtet aktuale, ku roli Bankës Qendrore ngrihet në kulmin e pozicionit stimulues. Pra me një ulje tjetër prej 0.25%, normat e kredive në lek do të bien edhe më dhe si rrjedhoi investitorët pritet të shtojnë dozat e besimit për të vijuar me investimet. Po ashtu, sipas ekspertëve, një vendim i tillë do të ndikojë dhe në rritjen e konsumit. Konsekuenca e pritshme, me gjithë vështirësitë që paraqet tregu ynë, është zgjerimi i kreditimit të bizneseve dhe familjarëve, çka do thotë që minimizohen në këtë mënyrë gradualisht efektet e krizës dhe si thosh i bëhet një paraprit rrezikut të rënies në recension të ekonomisë sonë kombëtare. Edhe qeveria përfiton sepse ulet norma e interesit e bonove thesarit, që është instrumenti kryesor i borxhit. Banka e Shqipërisë mendon që edhe konsumi duhet rritet, nuk është në terma optimal. Një ulje e normës interesit duhet reflektohet tek norma e interesit depozitave. Situata në Eurozonë, zhvillimet e njëpasnjëshme aty, duket se kanë ndikuar gjithashtu në vendimarrjen e Bankës së Shqipërisë për të paraprirë një ndrydhje të mëtejshme të ekonomisë. Një konfirmim i tillë bëhet nga antari i Këshillit Mbikëqyrës, Arjan Kadare. Pritshmëritë ekonomike për Eurozonën janë për recesion dhe kjo doli mbas shtatorit. Domethënë edhe vendimi i fundit i Bankës së Shqipërisë reflekton edhe këtë lloj zhvillimi negativ. Tregu kryesor eksportër shqiptar është Italia dhe ekonomia italiane ka qenë pranë recesionit, domethënë perspektiva më e zymt akoma mund të sjellë ulje të kërkesës për eksportin shqiptar. Po ashtu si pjesë e rritjes së besimit tek konsumatorët dhe investitorët cilësohet dhe klima politike, e cila duket se po priret drejt marrëveshjeve apo dialogjeve të mundshme mes palëve politike. Sipas zotit Preçi, klima acaruar politike i bënte njerëzit pesimist dhe rriste si rrjedhoi artificialisht euron pasi shpenzimet vendase binin ndjeshëm. Kërkesë ofertën, si dhe me normalizimin në atë masa është bërë të jetës politike të vendit, çojnë në këtë rezultante ku kursi i këmbimit është drejt parametrave normal të pritshëm. Banka e Shqipërisë uli për të dytën herë brenda 3 muajsh me 0.25% normën bazë të interesit për lekun, me qëllim stimulimin e ekonomisë duke e çuar koston e lekut në 4.75%.